Ne në radhë të parë vlerësojmë interesin e shprehur nga ana e përfaqësuesve të BD-së që të njihen më përsafërmi rreth të gjitha aktiviteteve të realizuara dhe të gjitha investimeve të bëra nga ana e kompanisë Normark Investment Group në kuadër të zonës lirë ekonomike në Tetovë. Sigurisht që shprehëm edhe kërkesat tona që kanë të bëjnë në radhë të parë me përmbushjen e kontratave nga ana e përgjegjësive në bazë të kontratës së partneritetit privat-publik, edhe nga ana e shtetit, respektivisht partnerit publik në këtë radhë. Dhe sigurisht që kërkesa kryesore është që të bëhet kyçja në autostradë, sepse siç e dini, ne kemi përmbushur të gjitha detyrimet e nevojshme që kjo zonë të jetë funksionale. Tashmë është funksionale. Ka kompani e cila operon në kuadër të zonës, ka mbi 500 punëtorë të cilët janë të angazhuar në kuadër të vetëm një kompanie në këtë fazë të parë. Dhe sigurisht që duhet të krijuar kushte adekuate që të bëhet lëvizje më e lehtë, më e mirë për punëtorët, por njëkohësisht edhe për importin e lëndës së parë për nevojat e kompanisë, por njëkohësisht edhe për eksportin e prodhimeve finale. Dhe sigurisht që përmbushja e këtij detyrimi, respektivisht kyçja në autostradë, paraqet një ndër kërkesat kryesore që shteti do duhet të përmbushim shpejt.